O ti që je dashuru mas një liderit partis, apo më kallëzën ti mu pi kajt po të rrjedh kjo dashni kaq e madhe mas një lideri? Qysh tu kanë marrë met e tu kanë qërru sytë e s'po sheh ma larg hiq, po do me nejt veç qaty. Kthillu pak, kqyri faktet, kqyri argumentet. Unë s'e kuptoj një pjesë e popullit tonë pse din kaq shumë m'u dashuru mor mas liderave. Hajde një herë mundesh mi besu dikun apo kur e sheh që të ka rrejt, edhe s'i ka majt premtimet, edhe ti apet mundohesh mi shti vesh në lesh, hajde se gajle se e du unë këto. O nuk bën me qitë shembull liderin para shtetit tënd. Shtetin tënd do të me qitë përpara e tani liderin. Unë jam i bindën shembull që nesër ty baba jot ose vëllai jot më të rrejt diçka 2-3 here, si ju beson mo dhe del i kallzon një dy herë su po më rren baba e po më rren vllau ma ka ngul. Amo kur të rren lideri s'ka lidhje. Nuk bën. Mësohu me dit me votu me fakte, me argumente. Nuk je thmi. Nuk i ki 10 vjet më të mashtru dikush. I ke bo vjet, nashta je edhe prind e je babgjysh. E shembull më të qërru syt mas një njëria, nuk shka mbre edhe nuk bën ashtu.